turgarat e rregullta të kampionatit vendor. Me një pjesëmarrje masovike dhe me organizim të mirë teknik, kjo federat ka bërë të ditur se kampionati ka patur mbarvajtje shumë të mirë. Është zhvilluar gjiroja e dytë e Ligës së Kosovës në bowling për sezonin 2020-2021. 12 ekipe garuan të ndara në 2 ditë. Lojtari më i dalluar në ditën e parë ishte Shpend Tahiri nga klubi Bo Bowling Prishtina. Tahiri tregoi taktikën që e shpalli lojtarin më të mirë të ditës. Lëvizjet në stazë ose ndryshimet që do të zhujtje mas zhujtje mi analizu edhe mi ekzekutu në formën më të mirë. Në ditën e dytë pjesëmarrës ishte edhe amerikani Steve O'Connell nga klubi AR Katana Gjilan. Ai tha se ndihet mirë në Kosovë, pasi sipas tij këtu ka profesionalizëm. Sekretari i Federatës së Bowlingut, Mirsad Sejdiu, ka thënë se shkaku i pandemisë, sezoni ka filluar me vonesë. Formati i ligës ka ndryshuar ku 12 xhiro do të luhen në individuale dhe dyshe, si dhe 6 xhiro në ekipore, që në total i bie 18 xhiro.